Gramo Zruçi ishte protagonisti i vetëm i seancës parlamentare gjatë ditës së sotme. Në fakt, e ka nisur me ironi ndaj deputetëve të cilët janë për herë të parë pjesë e kuvendit. Qëndroi dhe unë votova me karton. Rregull. Kërkoj të regjistrohet. S'ka problem, jam deputet të ri, kështu që është normale të regjistrohet vota. Por vërejtja nuk ka munguar as për krerët e grupeve kuvendore, e madje arriti deri aty, sa ndërpret seancën plenare. Po e filloj vërejtjen e parë me mungesën e koreksisë nga kryetarët e grupeve parlamentare që nuk mund të vazhdoj me mëtej, prandaj ju lutem pak pushim dhe pak durim. Por eksperienca gjatë në kuvend, në fakt duket se nuk e ka ndihmuar vetë kryeparlamentarin Gramon Zruçi. Këtë të njëjtë, i është dashur të lexojë publikisht emrat e përfaqësuesve politik në komisionet parlamentare. Kjo procedurë duket se e ka lodhur aq shumë kryeparlamentarin, i cili ka lexuar gabim disa nga emrat e deputetëve, dhe duket se ai nuk është familiarizuar me deputetët e vjetër, e jo më me ata që janë bërë pjesë e kuvendit të rishtas. Gjurgjys Qyrbja, Oer Bylybashi, Ekelejt Alibej, Ilir Pendjavi, Aldo Buqi, Klotilta Bushka Ferati, Kledion Reovica, Sadi Vorpsi, Luan Harusha, Gjemal Gjun Kshi, Ervin Saljani, Gjavit Bushi, Bushaj, Orinda Pampuri,